Mirë, mbi projekt të buxhetin për vitin e ardhshëm, do të marrim më shumë detaje nga Gjorgjina Deda, drejtuesja e Scan Intel. Gjorgjina, të përshëndes. Përshëndetje, Ana. Cilat janë planet financiare për vitin e ardhshëm, Gjorgjina? Pra, cilat janë sektorët që do të kenë më tepër prioritet? Në ditën e sot me Ada në rubrikën e Scan Intel kemi sjell pikat kryesore të projekt buxhetit të vitit 2025, pra për të patur një panoramë sa më të qartë. Sigurisht që projekt buxheti i këtij i vitit të ardhshëm, pra që po vjen, mbështetet kryesisht në zhvillimin ekonomik dhe social të Shqipërisë, por gjithashtu ka edhe një fokus të veçantë në reformat për të bërë sa më shpejt pra integrimin në Bashkimin Evropian, duke marrë në konsiderat hapjen e negociatave për disa nga kapitujt. Në grafikun pasmeje pra shfaqen shifrat e buxhetit, duke marrë në konsiderat treguesit kryesor makroekonomik, por gjithashtu duke cekur edhe borxhin publik, duke cekur sa është fondi i pensioneve, gjithashtu taksat dhe deficitin buxhetor. Nëse përqendrohemi kryesisht atë në treguesit kryesor makroekonomik që janë prodhimi i brendshëm bruto, rritja ekonomike reale apo sa do të jetë norma inflacionit, pra sa parashikohet të jetë norma inflacionit për vitin 2025, themi që PPB-ja vlerësohet, pritet pra më saktë të jetë në 2.62 trilion lek për gjatë vitit 2025, pra këto janë parashikimet që thuen në projekt buxhetin pra të bërë publik nga Ministria e Financave. Ndërkohë nga ana tjetër, rritja ekonomike reale Ada parashikohet në 3.9%. Vlen të themi që kjo rritje ekonomike shkon konform edhe institucioneve që bëjnë parashikimin për rritjen ekonomike jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vendet e rajonit. Pra pak a shumë nuk është se ka ndonjë luhatje apo që të kaloj përtej atyre pritshmërive që janë bërë dhe nga projeksionet nga sigurisht nga Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim apo Instituti i Vjenës, pra institucione që merren me këtë pjesë. Nga ana tjetër inflacioni parashikohet në 3%. Vlen për të theksuar që ka qenë i qëndrueshëm muaj pas muaj, duke vlerësuar në 2.2 ose 2.1% deri në 2% ose 1.9 në muajin e fundit, ndërkohë parashikimet sa i përket vitit 2025 thonë që norma inflacionit pritet të jetë në 3%, pra norma bazë. Nga ana tjetër, Ada, nëse flasim për shifrat e buxhetit, pra për të prekur ato pikat kryesore, shohim që niveli i borxhit publik në qershor të vitit 2024, pra në fund të qershorit, ka rritur në 1.35 trilion lek. Ndërko parashikimet për borxhin publik, pra si pas projekt buxhetit të vitit 2025, tregojnë që pritet të arrijë në 55.8% të prodhimit të brendshëm bruto deri në fund të vitit 2025. Shpenzimet publike, pra për dhe në raport me rajonin sa i takon borxhit publik, ishim më lizit pak të qëndron të më lartë në raport me Shqipërinë. Po, Ada. Shifra dhe ne luhatemi thuajse në nivelin e borxhit pra publik që ka Serbia. Të dhonat janë premtuese për Shqipërinë, pra pritjet kryesisht, sepse sipas atyre institucioneve që unë përmenda, qoftë si referohemi dhe rritjes reale ekonomike, Shqipëria pra qëndron më lart se vendet e rajonit. Shpenzimet publike për vitin 2025, Ada, janë planifikuar që të jenë 822.7 miliard lek, ose 31.4% e prodhimit të brendshëm bruto. Në projekt buxhetin e vitit 2024, kjo peshë në raport me prodhimin e brendshëm bruto ka qenë 30.2%. Pra duket sikur është treguar më bujare sa i përket vitit 2025, pasi pritet që këto shpenzime pra publike të rriten. Unë duhet të bëjnë një prologaritje shumë të thjesht gjithmonë në raport me numërin e popullësis, pra 2.4 milion banor që ka Shqipëria për të bërë të prologaritjen sa lek do të na japë qeveria e thënë këshu për frym dhe prologaritjen që në vit të jenë rreth 320.000 lek ose 28.000 lek në muaj. Pra njësur gjithmonë nga kjo shifër, kaq parashikohet që të na japë qeveria për frym në raport me popullësin aktuale. Qofse kalojmë te deficiti buxhetor për vitin 2025, planifikohet të jetë në nivelin e 2.6% të prodhimit të brendshëm bruto dhe parashikohet të ulet deri në 1.4% deri në vitin 2027. Për të kaluar në pikën tjetër, pra një pikë kyçe, është niveli i shpenzimeve për skemën e sigurimeve shoqërore për vitin 2025. Siç e ndoqëm dhe nga materiali më herët, për të parë atë shpërndarjen, shohim që kryesisht një pjesë e mirë e shpenzimeve publike do të shkojë pra për fondin special. Pra sigurimet shoqërore, pensionet, nga niveli shpenzimeve për skemën e sigurimeve shoqërore parashikohet në një masë prej 192.3 miliard lekësh ose në raport me prodhimin e brendshëm bruto sa 7.3% e këtij fundit.
Nga ku, për indeksimin e pensioneve është parashikuar niveli për 1.6 miliard lekësh po. Dhe 3.75 miliard lek për bonusin e fund vitit. Pra, si tu nëse ndalojmë për pak, Gjorgjina, sepse të pak të në relacioni projekt bugjetit për vitin e ardhshëm, përcakton të një ndryshim le temi në skemën dhe mënyrën se si do të bëjë indeksimi i pensioneve bazuar në shportën e pensionistit. Kjo nënkupton më shumë para pra për vitin e ardhshëm, por nëse do shojmë sasinë e fondit, sasia e fondit është më e ulët në krahasim me vitet e tjera. Në mos gaboj është gati 60% më e ulët, sepse politika e reja për pensionet është fondi i përcaktuar për indeksimin. Po, Ada, dhe kjo bëhet edhe për shkak për... Pjesa tjetër e fondit shkon për bonusin e fund vitit, që po ashtu prej 2022-shit është zëmë vete në buxhet. Po, me gjitha të, po të bëjmë për të njëtë llogari që unë bëra me shpenzime në total me popullsinë e Shqipërisë, po të bëjmë një për llogaritje në total me pensionistët që ka Shqipëria, bonusi fund vitit arrin diku në 5.000 lek, pra për pensionistë. Po, sepse po thuaj se në të njëtat vlera është luhatur, pra gati 35-36 milion dolar. Është fondi për bonusin e fund vitit. Megjithatë, fondi për politikat e reja pensionesh është duket më i reduktuar, siç duket do të ketë edhe ndoshta rialokime në vimësi po. nga buxheti i shtetit. Për të mbuluar pra këto kosto që vijnë nga indeksimi i pensioneve. Nga ana tjetër, një tregues shumë rëndësishëm ata e këtij projekt buxheti, pra për vitin 2025 është dhe taksat, pra të ardhurat që vijnë nga taksat dhe krahasuar me vitin e kaluar duket sikur është rritur. Megjithatë, të ardhurat buxhetore që pritet të arrijnë në 754 miliard lekë me një rritje vjetore prej 5.6%. Nga ku këto të ardhurat tatimore janë 709 miliard lekë dhe brenda zërit të ardhurave tatimore, të ardhurat që mbli dhe nga tatime dhe doganat kanë një vlerë prej 499 miliard lekësh. Pra paka shumë ata, kjo është panorama e pikave kryesore që shpalos projekt buxheti për vitin 2025. Në vijim do të shohim edhe buxhetin përfundimtar për të parë për t'i hedhur edhe një vështrim të përgjithshëm le të themi këtyre shifrave që unë sola ditën e sotme. E qartë, Gjorgjina, unë falenderoj për gjitha detajet e përcjellës. Faleminderit.